Shaqo interesimi, sa jeni të kënaqur me interesimin e vizituesve në panajirin e Prishtinës? Pas e pari si shtalla Ardej, përshëndes gjithë të shikusit e TV të UTES. Tregu i Kosovës në adim si për Ulqeni është tregu kryesor. Mësafirët në Ulqen 70% janë prej trojeve të Kosovës. Dhe interesimi është i madh. Jo si që kemi pritur, por ishë pa e gi interesimi madh. Na si hotel i kemi kapacitetet deri tash rreth 30% të mbushura për sezon. Shpresojmë si me ta panajiret si kena qenë në Berlin, në Beç, në Beograd, tash edhe në Prishtinë, se do të arrisim interesimin për hotel pak edhe më të madh. Këtu jemi edhe puna organizimit të 1 majit. Për 1 maj kemi një organizim maj fest party para kruzerit. Aty i kena da DJ të njoftën nga Kosova, Tirana. Nga Tirana ish DJ Aldoja, ish një ndër DJ-et më të fort të Shqipërisë. Ale presim të shta ditë të 1 majit një interesim shumë të malë prej Kosovës, rrëth pin 12.000 dhe 15.000 mësafir. Në panajirët e kaluar, jeni të kënaqur për vizitë të shmeri? Po, jemi shumë të kënaqur. Ka pas interesim të agjensione prej Kroacie, prej Zagrebit në e lejmëru me pru mësafir prej Turqie. Kurse në Berlin, kena kontaktu me një agjension, ishte i njoftë në ITB, kajnë kancelarjet e tyne në Noher, në Zagreb, në Prag, në Beograd, ale kanë qenë shumë të interesumën për Malzi, po sa qërisht për Ulqin. Si që thava, dhe me thanë, këtu në Kosovë kena ardhë pak edhe për organizim të 1 majit, edhe për organizim të sezonit, po për organizim të 1 majit ka shumë interesim të malë, si që na kemi edhe diskoteken H2O, aty i kemi njësaj DJ të njoftun, kena me punu të trenet 1 majit, pimi 28 prill dhe rimi 1 majit, e shpresojmë si ka me qenë shumë Ulqini për 1 maj shumë i mbushur. Pasi që në favor shkon edhe vikendi i cili kështu i lidh 4 ditë me radhë, shpresojmë vetëm motin të jetë në anën tonë këtë jetë. Tesh ishala vetëm moti me qenë mas me rashi, se tana tjera ma mërmenja kanë me qenë shumë në regullë.